Një ditë pasi zyrtarët amerikanë njoftuan se presidenti Joe Biden kishte lejuar Kievin të përdorte raketa me rreze të gjatë veprimit të prodhuara në SBA për të shënjestruar objekte në territor rus, Biden i shprehu mbështetjen e qeverisë amerikane për Kievin, megjithse nuk ju referua në mënyrë të drejtpërdrejtë vendimit të tij. SBA mbështet fuqishëm suverenitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës, ashtu siç duhet të bëjë kushdo i ulur në këtë tavolinë, shpreh Biden në nisjet e samitit të udhëheqësve të G20-s në Rio de Janeiro të Brazilit, ku Rusia përfaqësohej nga Ministri i Jashtëm Sergei Lavrov. Ndërsa vendimi Biden u përshëndet nga vendet e BE-s, Kremlini e cilësoi si provokim. Është e dukshme që administrata amerikane në ikje synon të marrë hapa për të vijuar të hedhë benzinë zjarrit dhe për të provokuar tensione rreth këtij konflikti, u shpreh zëdhënësi Kremlinit Dmitri Peskov. Vendimi Biden shënoi një kthesë madhore në politikën e Washingtonit, pasi prej shumë muajsh Kievi kishte kërkuar që të lejohej të përdorte raketa me rreze të gjatë veprimi për të shënjestruar objekte brenda territorit rus, por kjo u realizua vetëm 2 muaj para se Biden të largohet nga shtëpia e bardhë. Autorizimi nga presidenti amerikan vjen pas dislokimit të trupave koreano-veriore në Rusi për të ndihmuar Moskën në luftën në Ukrainë, si dhe pasi rusët ndërmorën fundjavën që lan pas një nga sulmet më të mëdha ndaj Ukrainës.